Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Është publikuar draft raporti për Kosovën i përpiluar nga raportuesi për Kosovën në Parlamentin Evropian Rio Teras. Në raport theksohet se viti 2025 u karakterizua nga një ngërsh i gjatë politik, i cili ndikojnë negativisht në funksionimin e institucioneve. Në raport përshëndetet formimi i kuvendit e qeverisë re në Kosovë, derisa shprehet keqardhje për dështimin për ta zgjedhur një president të ri. Draft raporti vjetor për Kosovën në Parlamentin Evropian përshëndet formimin e kuvendit dhe qeverisë re në Kosovë pas zgjedhjeve të 28 vjetorit, por shpreh keqardhje për dështimin e kuvendit për të zgjedhur një president të ri brenda afatit kushtetues, duke shtyr vendin siç thuhet drejt zgjedhjeve të reja. Kjo thuhet në draftin e përpiluar nga eurodeputeti Riho Teras, raportues për Kosovën në Parlamentin Evropian, ku merret parasysh edhe dekreti mbi shpërbërjen e kuvendit nga presidenti Osmani. Drafti thekson se viti i kaluar u shënua nga paraliza politike dhe e konsideron vitin 2025 si një vit të humbur për Kosovën. Draft raporti përshëndet heqjen graduale të masave ndëshkuese që filluan në maj të vitit të kaluar dhe bën thirrje për heqjen e menjëhershme të masave të mbetura, të cilat nuk janë më të justifikuara dhe vazhdojnë të kenë një ndikim negativ në shoqërinë kosovare. Raporti mbështet kërkesën e Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa i bëhet thirrje peshës mosnjohëse të ecë drejt njohjes, duke i mundësuar vendit të përparojë në mënyrë të barabartë me kandidatët e tjerë. Dialogu mbi normalizimin e marrëdhënieve ishte i fjetur në vitin 2025, pasi Kosovës i mungonte një qeveri me mandat dhe autoritet, dhe negociatat në atë formë nuk ishin perspektiv, thuhet në dokument. Megjithatë, rikujtohet se normalizimi dhe zbatimi i angazhimeve të dialogut mbeten pjesë integrale e perspektivës evropiane të Kosovës. Në këtë kontekst, raporti thekson rëndësinë e angazhimit konstruktiv të Kosovës dhe Serbisë për arritjen e një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme për normalizim, bazuar në njohjen reciproke dhe në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Drafti për Kosovën do diskutohet në Komitetin për Politikë të Jashtme javën e ardhshme, ndërsa më vonë gjatë vitit do të votohet në seancën plenare, ku do e merr edhe versionin përfundimtar të rezolutës së Parlamentit Evropian. Kryetarja e Kuvendit Albulena Xhiu priti në takim ambasadorin e Turqisë në Kosovë Tunç Anglë. Gjatë takimit u diskutua për marrëdhëniet e mira dhe bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve, si dhe për mundësitë e thellimit të mëtejshëm të këtij bashkëpunimi në fusha me interes të përbashkët. Kryeparlamentarja Xhiu vlerësoi mbështetjen e vazhdueshme të Turqisë për Kosovën dhe shprehu gatishmërinë për forcimin më temë të bashkëpunimit ndërinstitucional dhe parlamentar në të ardhmen. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosja Adnan Rustemi u ka bërë thirrje disa ambasadorëve që të mos ndërhyjnë në punën e gjykatës kushtetuese të Kosovës. I luz disa ambasadorë që të mos e shkatrojnë gjykatën kushtetuese me vizita, takime, ndërhyrje, sepse dëmët për vendin tonë do të jenë të pariparueshme, ka shkruar Rustemi. Ndërkohë, ambasadori i Francës në Kosovë, Oliver Guerot, ka thënë se nuk ka koment për pretendimet e deputetit vetëvendosjes Adnan Rustemi. Nuk kam asnjë koment dhe të mos kesh një koment është një koment, ka deklaruar ambasadori francez në përgjigje të pyetjeve të gazetarëve. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Bedri Hamza ka kujtuar 11 marsin e vitit 1981, kohën kur studentët e Kosovës u ngritën në emër të popullit duke kërkuar liri, drejtësi dhe dinitet. Përmes një postimi në Facebook, Hamza ka theksuar se historia e vendit është shkruar edhe nga ata hapat të guximshëm të studentëve që dolën në rrugë pa frikë duke sfiduar padrejtësinë.
dhe duke hapur rrugën drejt së ardhmës. Edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka përkujtuar demonstratat studentore të 11 marsit, duke vlerësuar guximin dhe vizionin e studentëve të asaj kohe. Përmes një postimi në Facebook, Haradinaj theksoi se 11 marsi ishte demonstrata më fuqishme, e cila më vonë do të masivizohej në një lëvizje të gjerë popullore. Në gjykatën themelore në Prishtinë ka vazhduar dëshmia e dëshmitarëve për rastin e keqpërdorimeve në Korporatën Energjetike të Kosovës. Dëshminë e ka dhënë dëshmitari Emin Tmava, menaxher në Departamentin e Furnizimit në zyrën e prokurimit në KEK. Të akuzuarit për keqpërdorim në Korporatën Energjetike të Kosovës u paraqiten edhe në seancën e sotme gjyqësore, ku dëshmoi Emin Tmava, menaxher në Departamentin e Furnizimit në zyrën e prokurorit të kompanisë, i pyetur rreth çështjes së riparimit të kaldas së bllokut A5. Tmava nënvizoi se kriteret kanë ekzistuar dhe se dëmi financiar nuk ka të bëjë me prokurimin. A dini kur ka qenë planifikuar riparimi i kaldas A5? Riparimi i kaldas A5 ka qenë planifikuar në vitin 2021. Për shkak të kushteve teknike që i ka plotësuar bloku për të shkuar në riparim orëve të punës së tjera. Për të shkuar në riparim. Dëshmitari i dytë që u dëgjua në seancë ishte zyrtari i lartë i prokurimit në Korporatën Energjetike Mustaf Kavaja. Gjatë dhënies së dëshmisë, Kavaja vuri në pa angazhimin një eksperti që sipas tij është bërë me procedurë të negociuar pa publikim. Kjo procedurë sipas dëshmitarit është zhvilluar sipas ligjit dhe ka përfunduar me nënshkrim të kontratës nga të dyja palët. Kavaja tha se drejtori i zyrës së prokurimit në KEK, Ymer Dragusha, ka qenë ai që kishte ngarkuar me dokumentacionin e kësaj procedure të prokurimit. Në seancën e radhës pritet të paraqiten edhe dëshmitar të tjerë në gjykimin e ish kryeshefit të Korporatës Energjetike Nagib Krasniqi, së bashku me Ymer Dragushën dhe Yusuf Zejnën, të cilët akuzohen për dëmtim të buxhetit të shtetit me rreth 37 milion euro. Prokuroria themelore në Mitrovic ka realizuar aksion në fshatrat Bivolak, Zhilivod dhe Stroc të komunës Vushtrisë lidhur me dyshimet për nxjerrje ilegale të thëngjillit në këto lokacione. Gjatë aksionit janë arrestuar 6 persona të cilët do të intervistohen nga policia në ndyshimin për kryerjen e veprave penale, ndotje, degradim ose shkatërrim i mjedisit dhe shkaktim i rrezikut të përgjithshëm. Po ashtu janë sekuestruar të eskavator, 6 kamioneta dhe 1 traktor që dyshohet se janë përdorur për kryerjen e veprave penale. Ndërkohë, policia e Kosovës është duke zhvilluar operacion intensiv për gjetjen e vendodhjes Alush Kastratit në fshatin Zatrisht Rahovecit, i cili është raportuar si i zhdukur. Njësitet policore kanë dalë në teren dhe kanë zhvilluar patrullime intensive në një perimetër të zgjeruar kërkimi, duke përfshirë zona malore dhe hapësira të tjera përreth. Policia njoftoi se në operacionin e kërkimit janë angazhuar njësitet patrolluese të policisë, ajo për reagim të shpejt, njësia me dron dhe ajo me qenë kërkues. Gjithashtu në këtë operacion janë përfshirë edhe njësia e kërkim shpëtimit e FSK-s, zjarfikës, si shoqata e Kosovës për kërkim dhe shpëtim, si dhe qytetarë vullnetar që kanë ofruar mbështetje në teren. Kues ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.